Kriza e energjisë elektrike nxitur nga lufta në Ukrainë që luhati bursën, por edhe mungesa e rreshjeve të shiut në Shqipëri që uli prodhimin, i ka kushtuar shtrend buxhetit të shtetit në muajt e parë të këtij viti. Sipas të dhënave zyrtare nga Kesh, nga janari deri më tani janë importuar 128 milion euro energji elektrike, që është 100% më shumë se në vitin e kaluar, kur nuk raportohen importe, pasi prodhimi nga Kesh mbulonte nevojat e vendit. Konkretisht, sipas të dhënave të OSHE-s deri në gusht të vitit të kaluar, janë importuar në total 38 milion euro energji, dhe çmimi mesatar ishte 122 euro për megavat, ndërsa këtë vit deri më tani çmimi mesatar me të cilin është importuar energjia elektrike nga Kesh është 230 euro për megavat. Këto shifra ishin të paparashikuara në vitin 2020, ku në 6 mujorin e parë çmimi ishte për megavat 47.1 euro. Në më pak se 4 muaj, është shpenzuar 56% e vlerës që u harxhua vjet për të bler energji. Konkretisht, deri në dhjetor të 2021-shit, për të furnizuar vendin u importuan 228 milion euro energji elektrike. Ndërsa këtë të premte përfundon edhe gjendja emergjencës për furnizimin me energji elektrike, që qeveria e shpalli më 8 tetor 2021. Për këtë vit, si pasojë e krizës, në buxhetin e shtetit janë përcaktuar 28 miliard lek për të përballuar importin e energjisë.